Të 10 vende kërkuan së bashku të dielën që integriteti territorial i Ukrainës të jetë baza për çdo marrëveshje paqeje për t'i dhënë fund luftës 2 vjeçare të nisur nga Rusia. Megjithatë, disa vende që ishin pjesëmarrëse në një konferencë paqeje në Zvicër nuk ju bashkuan kësaj deklarate. Analistët thonë se konferenca dyditore ka të ngjarë të ketë pak ndikim konkret drejt përfundimit të luftës, sepse vendi që e nisi dhe po e vijon luftën Rusia nuk ishte eftuar. Rreth 100 delegacione, kryesisht vende perëndimore, por dhe disa vende kyçe në zhvillim, morën pjesë në konferencë dhe sipas ekspertëve rëndësi ka se si u rreshtuan këto vende. India, Arabia Saudite, Afrika e Jugut dhe Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilat u përfaqësuan nga ministrat e jashtëm ose në nivele më të ulta, ishin midis atyre vendeve që nuk nënshkruan dokumentin përfundimtar, i cili fokusohej në çështjet e sigurisë bërthamore, sigurisë ushqimore dhe shkëmbimit të burgosërve. Po ashtu edhe Brazili nuk e nënshkroi deklaratën, ndërsa Turqia, një vend që ka kërkuar të jetë ndërmjetës mes Rusisë dhe Ukrainës, e nënshkroi atë. Dokumenti përfundimtar kërkon arritjen e një paqeje bazuar në kartën e OKB-s dhe respektimin e integritetit territorial dhe sovranitetit të Ukrainës për një paqe të drejtë dhe të qëndrueshme në Ukrainë. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se konferenca kishte më të drejtë titullin Rruga drejt paqes, sepse paqja nuk do të arrihet në një hap të vetëm. Tre temat kryesore të kësaj konference, siguria bërthamore, siguria ushqimore dhe shkëmbimi të burgosurve, u mbështetën në deklaratën përfundimtare. Kryeministri italiane Giorgia Meloni tha se ato përbënin kushtet minimale për negociatat me Rusinë, duke aluduar se disa fusha të tjera mosmarrveshjesh mes Kievit dhe Moskës do të jenë më të vështira për t'u kapërcyer. Të premten presidenti rus Putin e cilësoi takimin e Zvicrës një dredhi për të larguar vëmendjen. Presidenti rus ofroi një plan për armë pushim në Ukrainë dhe nisjen e bisedimeve nëse Kievi fillon të tërheqë trupat nga 4 rajonet e Ukrainës të aneksuara nga Moska në vitin 2022 dhe heqen dorë nga planet për antarësim në NATO.